nga vazhdimësisë së saj dhe sot është një parti që e ngjall këtë lloj besimi, sigurisht ka ende punë për të bërë. Se po flisim dhe për sfidat, sfidat kanë bëjnë dhe me organizimin ton, me vazhdimin e aksionit politik dhe me shumë aspektet punës që ka një parti politike që është në opozit. Nëse lideri i kësaj partie është në kushte jo të zakonshme? Lideri i partisë është në kushte të jashtë zakonshme. Kjo si rezultat thash i atij projekti djallëzor për eliminimin e opozitës dhe goditjen, për të dhënë goditje fatale asajt, për ta destruktuar. Dhe aspekti juridik ishte një anë, ndërsa pjesa tjetër është goditja ndaj liderit të opozitës. Sot është në arrest shtëpie pas një arsyetim juridik pa fakte dhe pa prova, me një hetim të supozuar që vazhdon prej vitesh dhe gjenden yçkla apo arsye për ta vazhduar më tej me qëllim që të vazhdohet edhe goditja tjetër parlamentare. Dhe sigurisht kur lideri i opozitës, i partisë kryesore, i Partisë Demokratike është në gjendje të tillë, në goditje politike, atëherë dhe struktura duhet të bëjë reagimin e saj, siç vazhdojmë ta bëjmë në aksionin politik. Krijon një lloj vështirësie, por tashmë është provuar që kjo vështirësi është e kaluar. Komunikimi politik, drejtimi i partisë vazhdon të jetë në normalitet. Partia ka leadershipin e saj, ka kryetarin e saj, sikurse ka dhe organet që e drejtojnë në mënyrë efektive. Shumica e deputetëve anoni nga zoti Berisha jeni në krah pra të kësaj opozite ku drejtohet nga zoti Berisha, ndërkohë kampi tjetër brenda jush duket se është Basha. Ka patur rrjedhje të deputetëve vetëm pak ditë më parë. Pra u konfirmua edhe largimi, pra distancimi si fillim dhe pastaj largimi i zotit Alibeja nga radhë dhe grupimi i zotit Basha. Alibe, po shkon, më themi, drejt grupimi dhe opozitës e Berishës? Dhe një herë, më thënë, atashimi e emrave në raport me forcat politike është atashim gjusor, por dhe historik. Edhe vërtet, zoti Berisha atashohet tek PD-ja dhe zoti Basha ka pas një farkohet drejtimin e Partisë Demokratike. Sot jemi në kushtet kur flasim për parti politike. Dhe partia politike është ajo që përcakton dhe të qenurit deputet, siguron dhe mbështetjen kryesore në bashkëveprim me cilësit individuale të njerëzve. Dhe duhet ta ngrejmë ligjërimin në pikpamje të orientimit drejt partisë politike, Partia Demokratike, sepse asnjëherë nuk u përmend. Është një eksponent i rëndësishëm, ishte një eksponent i rëndësishëm në ndërtimin e kësaj. Eksponent i rëndësishëm je kur je brenda një partie politike, se ka shumë eksponent të rëndësishëm Shqipëria, cilëve nuk qytetarët nuk i dinë as emrin, por që janë profesionistë shumë të mirë, kontributorë shumë të mirë, në të mirën që mund të prodhohet në event caktuar, por janë forcat politike ato që t'japin aureolën politike këtë madhështi që ju e përmendët dhe prandaj s'duhet të mbetemi tek niveli i emrave. Sot është ai drejt Berishës. Është në lojë pikërisht kjo e atashimit të çdo përfaqësuesi të PD-s brenda partisë së tyre, brenda partisë vet, brenda partisë sonë, sepse janë njerëz, janë mbështetur nga kjo parti, kanë marrë votat në sajt të kësaj partie, në sajt logos, cilësive të kësaj dhe një bashkim, një ardhje brenda PD-s është krejtësisht natyrale. Po ka një diferencë të madhe mes dy emrave që përmendëm. Përmendim tani zoti Alibeaj, një deputet eksponent në Partinë Demokratike, ndërkohë zoti Alibeaj. Ju kuptoj shumë mirë. Ka qenë në drejtimin e kësaj sigle. Po, ju kuptoj shumë mirë. Ka qenë në një periudhë kohe, pastaj skizma bëri që ai të qëndroi i distancuar. Ne kemi kuptuar, por ajo që s'kemi kuptuar është mënyra si ka bërë opozitën, mënyrën se si është vetë përjashtuar nga Partia Demokratike, dhe thjesht formalizoj qëndrimin e ti, qëndrim që ne kemi përsaktuar ta ti dhe të zotit Basha si një vetë përjashtim nga Partia Demokratike, sepse dhe arsyetimi uniki nga PD-ja Berishës është arsyetim, do thoja, prej Burracaku, sepse PD-ja është pjesë e gjithve, është një parti ku kanë aksione të gjithë, ka zoti Berisha, kanë antarët e thjesht, çdo njeri që e ka mbështetur dhe e ka votuar atë për gjatë gjithë historisë. Pra, s'mund të prononcojmë apo të artikulojmë fjalin që demokracisë Alibeja është drejt opozitës dhe drejt kampit të Berishës. Tani, ai ka bërë deklarimin dhe nuk besoj që ky është problemi që ne duhet ta ngrejmë studio dhe është shqetësimi kryesor i demokratëve dhe i shqiptarëve. Është një, domethënë, person, një inkognito kaloi në Parti Demokratike, pati disa poste dhe u bë i njohur në sajt Partisë Demokratike. Këtu ndahet pastaj njeriu. Sa duhet ke rezerva për figurën e tij politike?
për veprimet politike, unë nuk kam rezerva për askënd. Unë pranoj mendimin e çdo njeriu. Në këtë rast është pyetja juaj që më bën mua që të jap një opinion dhe unë dua të jem i vërtetë dhe po jap opinionin tim politik, jo personal. Dhe po them që këto janë veprime inkoherente në raport me atë çka ke si lidhje organike me një parti politike. Dhe nuk po shpreh, domethënë, gjëra pa kënaqësie në raport me personin në fjalë, por në raport me aktivitetin politik që ai ka kryer dhe ka bërë dhe me qëndrimet që ka mbajtur dhe mban ende tek Partia Demokratike. Pra, nuk është kaq i rëndësishëm si problem, tham, një parti është kaq e madhe. Nga PD-ja ka ndalë 10 parti, tani se del dhe një njeri kaq, do të thotë shqetësim është, nuk është kaq shqetësim edhe nuk besoj që duhet të jetë pjesë e debateve edhe në studio. Deri pak kohë. Në sajt veprimit këtyre personave, të Bashës, Alibeajt, mënyrës si bën ankimimin në gjykatë, sepse regjistrimi i ndryshimeve statutore në një parti politike është një formalitet gjyqësor, siç u vërtetua nga vendimi i apelit. Nuk ishte nevoja fare, ne zvarriteshim për 3 vite dhe këta njerëz e morën zvarr Partinë Demokratike. Kush është sot? Dhe kjo është e vërtetë.